Na me armë zjarri në Shëngjin dhe regjistrohet për fat të keq një viktim, lidhe me kolegun tim për të marrë më shumë informacione. Lidon, përshëndetje. Po, përshëndetje. Çfarë ka ndodhur? Po. Jemi njoftuar para pak minutash ku dyshohet që një ngjarje e rëndë tashmë ka ndodhur në zonën e Shëngjinit, pranë një bar restoranti me emrin Koral. Sipas informacioneve të para dyshohet për një viktim i cili është edhe pronari i kësaj i këtij biznesi që është Ardian Nikulaj, një biznesmen i njohur në gjithë zonën e Lezhës, duhet thënë. Forca të shumta të policisë tashmë janë në vend ngjarje ku edhe gjithë trafiku tashmë është devijuar dhe është bllokuar për t'i dhënë mundësi ambulancave për të kaluar me shpejtësi. Ndërkohë që në vend ngjarje është edhe drejtori i policisë së Lezhës, të cilët po kryen verifikimet e para në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në zonën e Shëngjinit. Ende në fakt duhet thënë që nuk ka persona të dyshuar pasi ngjarja ka vetëm pak minuta që ka ndodhur e gjithë zona ku edhe ngjarja ka ndodhur është e rrethuar me kamera vëzhgimi nga ana e bizneseve private që ndodhen në këtë zonë, ndërkohë që policia, siç e theksova më herët, po heton në lidhje me këtë ngjarje e cila sapo ka ndodhur, duhet thënë. Dihet nëse ka patur konflikte personi që ka mbetur viktim në këtë ngjarje? Po. Në fakt është ende herët për të dhënë detaje në lidhje me të shkuarën e të riu, do të thënë, i cili është rreth 50 vjeç. Nuk dihet ende detaje në lidhje me të shkuarën e tij. Por, si që theksoa me herët, është një gjaje sa po ndodhë ku edhe ne po presim që të marrim edhe informacione më të holësishme të cila do t'i përcjellim në vijim. Çfarë dihet gjithsesi për viktimën? Është një biznesmen i njohur në zonën e Shëngjinit ku ka edhe ambientet një hotel dhe restorant i cili ndodhet edhe ku ka ndodhur edhe ngjarja. Gjatë gjithë kohës, ky person ka investuar në zonën e Shëngjinit si një ndërtues dhe një biznesmen i fuqishëm i zonës. E kuptoj, dakor, ngjarja sapo ka ndodhur në fakt dhe këto janë informacionet paraprake që edhe kolegu disponon, por ne do të mbetemi në kontakt së bashku, po ju le kohën e nevojshme për të marrë të tjera informacione. Po, patjetër.